Hakerat e Homeland Justice kanë sulmuar sistemet e Institutit të Statistikave. Hakerat kanë publikuar të dhëna personale të punonjësve të Instat nga e-mailet, numrat e telefonit dhe adresat e banimit, ndërsa faqja online është e paaksesueshme momentalisht. Vet Instat reagoi duke pranuar se nga sulmi kibernetik janë prekur disa të dhëna, por shton se materiali grumbulluar gjatë censit nuk është cënuar. Aktualisht nga ekzaminimet e para të kryera nga ekspertët e teknologjisë së informacionit, disa nga sistemet e Instat janë ndikuar nga sulmi. Instat siguron publikun se të dhënat e censit nuk janë objekti sulmit pasi janë të ruajtura në një sistem tjetër të dedikuar vetëm për këtë qëllim.